10 familje që banojnë në fshatin Selit të bashkisë Cerrikut, prej shumë vitesh janë duke vuajtur për shkak të mungesës të rehabilitimit të kanalit të ujrave të zeza që kalon në lagjet e tyre, edhe pse shumë herë banorët kanë kërkuar që të ndërhyjet për të rehabilituar, deri më tani nuk është bërë asnjë investim dhe ata detyrohen të jetojnë me këtë pamje, e cila veç të tjerash i rrezikon edhe kasëmundjet. Sipas tyre, era e mbetjeve është bërë padurueshme dhe situata është drejt degradimit. Ata kërkojnë ndërhyrjen e menjëhershme nga njësia e shërbimeve publike. Unë si Gjamil e kam ngritur të problemin dhe e kam qurë dhe në bashki. Kanaru kam premtur, bjo të bëjmë e qmire dhe bëjmë shu dhe nuk më ka ngritur të dhe problemi fare. Këto janë uja të zeza, janë të baktive të gjitha, të klupit lartë që bëjmë dasme të gjitha to, janë të gjitha këtu i presun 50 metra kanalit. Ajo është për gjithë lagjen, kja të lartë këj janësori këtu dhe në rrugët. Edhe këj këtaj, këj këtaj ka në lëllë pislike këj kjo të rrugët. Këni bërë problem këtë? Po si, bërë kështë disa ere, jo, në. Në gjdo votë votime që borë si edhe kjo. Në bërë problem. Duke qënë se jemi në ko pandemie, rreziku për këta banorë nga infekcionet rritet edhe më shumë.